si Jezus i ngjitet në qiell. Atëherë do të thotë sa i në njërë vetë. Jo, kur a i është ngjitur në qiell dhe na ka dërguar shpirtin e shenjtë, pikërisht për të mos na lënë në vetë. Në fakt, Biblia thotë se ne jemi shtëpia e shpirtit të shenjtë. Ju, a besoni se shpirti i shenjtë është me ju? Po ose jo? Me që përgjigja ju është po, unë mendoj se ju e njihni pak shpirtin e shenjtë. Ke drejt. Për të kuptuar se kush është shpirti i shenjtë, unë dhe Jozefi kemi bërë një eksperiment të vogël. Ju lutem të na ndiqni. Thank you.